إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده وحبيبه ورسوله صلى الله عليه وسلم إلى يوم الدين Të dashurit e mi, vëllezër të nderuar dhe shumë të respektuar, të gjitha falënderimet dhe tërlavdit janë për Allahun e madhënum, vetëm Allahun Azza wa Jall e adhurojmë dhe vetëm prej tij ndihmë dhe falje kërkojmë. I lutemi dhe i përgjërohemi Zotit ton që të ketë mëshirë ndaj krijesave të tij, ndaj neve si besimtar, si musliman, të cilët sot jemi grumbullu në për xhamia, për të shprej madhrin e Allahut, për të respektu vendimin e ti, për të falëndëru mirësit e ti. Ja Rabbit, lutemi me emrat e tu të bukur, dhe me cilësit e tua të larta, dhe të përsosura, qysh e freskove tokën ton, qysh e tregove mshiren dhe butësin, dhe dashurin, dhe afërsin, dhe na e zbute motin ton, ja Rabbi, zbut në i zemrat tona dhe freska në i shpirtat tan dhe kthelona, ja Rabbi, mendjet tona që të fshohemi të vërtetën të vërtet dhe të njëjtën kohë, ja Rabbi, të lutem këtë ditë të bekume e cila është ditë e madhe për ne, të cilën ti na ke kërku, ne këtë orë ty me ta veçu, vetëm ty me tu falëndëru, dhe vetëm prej teje ndihmë e falje me kërku, të lutemi ja Rabbi, mos jek dorë prej popullit ton, prej gjematit ton, prej umetit, pejgamberit ton, sallallahu alaihi wasallam. Të dashurit e mi, vëllezër besimtar, dua t'ju porosis me një porosi e madhe, prandaj ja u kërkoj vëmendjen e juaj në disa minuta, ta keni në aktiv dhe t'jeni me mu me shpirtin dhe zemrën e juaj të dashurit e mi, e ajo është që thët populli që kur thehet kerri dali 100 udhë, me islam nuk bën kështu me thonë. Me islam duhet me thonë, para se me u thy kerri, muslimani lyp 100 udhë, aruna zat, po u thy kerri, neve duhet me nadal vetëm një udhë. Aja është, me thonë, Zoti më pas ka sprovu, Zoti e pas ka caktu, nuk kam qare, pa e Zoti tem pa ju dorzu. Vlazën të dashur, besimtarja ka obligim me umunu shumë për murujt prej kaderit, me umunu shumë mu pajtu me caktimin e Zotit, sepse vllai dashur, fëmiu e ka obligim me ngu babën e ti, prindi e ka obligim më koni mëshirë shumë dhe i fëmiu të ti, populli e ka në obligim me afru punë me zveti, për hirë të Zotit me qupe, edhe për hirë të Zotit me afal një një tjetrit. Kështu e kemi obligim edhe të gjithë mu pajtu me caktimin e Zotit. Enes ibn Maliku ka qenë shërbëtori pe i gamberit alejhi salatu selam 10 vjetë. Thot Enesi, kur ka ndru jetë pe i gamberi sallallahu alejhi salam, thot, nuk a dok që kur mo ajo dit, kur dit s'kemi me po, kur drit s'kemi me po, kur ka ndru jetë pe i gamberi sallallahu alejhi salam. Edhe thot, kam qenë shërbëtori ti për 10 vjetë, kur njëherë, thot, nuk e kom po më rëllë shumë dhe i meje. Kur njëherë, thot, nuk më ka bërtit. Kur njëherë, thot, pejgamberi Zotit nuk më ka nervozu. Për gjithmonë me të mirë, i dashuri Allahut më ka trajtu. Edhe të dashurit e mi, thot, vdiq pejgamberi a.s. u rrita, u bona për martes, prindrit e mi caktun mu martu, thot, me një vajzë, të cilën, thot, nuk e kam pëlqy. Edhe kur pranova, hatri prindit, ajo e bia e halolit, ma tha, o burjem, tha, Zoti e ka shkru në ti, tha, mu konë të martum, edhe, inshallah, Zoti me në gëzu, tha, unë e tha, pët kujtaj, tha, me një fjallë të Zotit, këtë Enesi pëtë regan.
Po të kujtoj, thave një fjallë zotit që gjindët, ajeti numër 18, eventualisht ajeti numër 19, në surën En-Nisa. Zotit thotë në Kur'an, fa in kerihtu mu hunne, fa asa en tekrehu shejën, wa jaj'al Allahu fihi khairën këthira. Në gjuhën Shqipe i bjen kjo ajet, o vlazni, nëse nuk ju pëlqen diçka prej grovet juve, e bëni sabër me tu, bëni sabër për hatërt zotit, mos bja prish muhabetin babës, të nere ka pos, i të barë fjala babës, fjala gjyshit, fjala agjës, mos me shkaktu probleme, po bën sabër. Hatëri këti sabëri që ti e bën, thot zotit, unë e kom e bën, thot Allahu, khejrët madhë, kom e mbil në trashëgjimtar të juj. Tha u dha kushtrimi, me dalë ta me imbrojt, brigjet e vatanit në atë kohë, kjo muhabet paranimi e 200 vjet, tha edhe atë shumë, tha, ishëm përkushtum në kryrën e obligimeve të luftës, bal për bal me armikun, për t'imsu popullin, tha, mu dashtë në thët, 20 vjet mi kalu largë familjes ta. Këtu nere vlasni, kanë shku njerëzit gatë në ushtri. Edhe tha, mas 20 vjetë u ktheva, nuk ka pos telefon, nuk ka pas mundësi kur far komunikimi, erdha thot në gjami të pejgamberit a.s. pej fali dyre qate në file, tha njerësit më kishin harru, që ishin bo 20 vjetë, tha peshën i djallë tri, tha mojke vajz, i mojke ligjerata popullit, e dënin popullit. Edhe tha po dalëm, edhe po takomi, tha po me këtë djallë, i cili ishte në gjami mësus, ligjeruës, po ta komi të shpia jam. Edhe unë tha pe i thama ti, që është ati vjen shpin e huj, të një gru e cila i mungon burri saj. Aj, ma këtheu, tha që është vjen, tha ti të një shpi, e cila, tha, është pa burrin e saj. Në atë moment, tha të dyti kemi nëzirë shpatat, ka ndërhy, tha gruja, dhe i ka thonë djalit, o birë, kjo është baba jëtë, edhe ti, o burë, kjo është djali jëtë, atë kujtohet në kur në ka bo një qa hoxha, e ti nuk e shpreshëm dëshirë të madhëm, gëzim që u martove me mu, e unë e tha ta pata ledzua jetin kuranor, ku thotë zoti pranu vendimin e babes, se Allahu Dhul Gjelal, kom e të dhonë, trashëgjimtar të halalit, e ky është djali jonë, të cilin Allahu i ka dhonë ilum, e ky të nësërmen u bo Imam Maliku. Një djetarë të cilin bota islame nuk ka mundësi të ketë autoritetin pa dijen e ti, si që ishte Imam Maliku, si që ishte Imam Ebu Hanifja, si që ishin djetarët e mëdhaj të dashurit e mi. Pra ndaj vlazen duhet pajtuemi me caktimin e Zotit, duhet knaqemi, thotë Zotin Kur'an, wa asa an të krehu shejën, nështë a juve nuk ju do këtë mirë, po aja që kanë dodhë është kajrë për ju, thot nështë a juve ju do këtë shërë, po aja është të mirën e juj, nështë a juve do këtë ma mirë kështu, po e kundër të asoj është ma e mirë. Për këtë arsye vëllazën të dashur, letë jetë një porosi e gjithë mbarshme, të kënaqemi me vendimin e Zotit, të kënaqemi me punën tonë, të kënaqemi vëllazën me imanin tonë, të kënaqemi vëllazën me të mirat e Zotit tonë, se kur njëri kënaqet me të mirat e Zotit tonë, Zoti jep bereqet që a vëllazën të dashur nuk e din. Për shambull, tregon një dietar, thot që mund ka rastis, thot, isha thot në aeroport, tu prit aeroplanin me hyp, një djali ri, tha e kështë zonë gjumi në karikat të aeroportit, u afrova, tha edhe mljova, unë ish pas dosht me qupi gjumi, se mi thonë pëtik aeroplanin e mljova, tha, ata kanë prit, aeroplanin nuk të pret, si shtë të popullit e nashë, ko gole, treni, let ec, biletën gjep, let ec, a i fluturan ec, po ti jet pashku, edhe vlozën të dashur, tha, nuk shkaj shumë ku, tha u qu, edhe tha, ku, tha, më pas ka ik, tha aeroplani, haj me det, e haj me det, tha i tha shkadal, ki frik zotin, këtë djetar, tha i nuk pëmnje mu, ki frik zotin, pa i tohu me caktimin Allahut, valoj, ku me dole kajrë, valoj, tha, ku me dole kajrë, në atë momenten, isi po qanë, e po qanë, ka ik, aeroplani, s'ka mundësi, ku në një moment të dashurit e mi, nuk shkun, tha, gjysëm ore, po jepet lojmi, tha, me urgjens, filon aeroplani, tha, urzu, dikundeti, të gjithë pasagjerët 300 veta vdicen.
Edhe i thash, a pishe e mërë burë, Allahu e ka shkru se ti me jetu. Kur është shkru Allahu, ta të vënën në gjumë, o ta sjell ty diçka që të pengën prej asoj vepre. Ti duhet pajtosh me caktimin Allahu. Unë u munova me mëri, po se pas ka shkru Zoti, thuj, jemi të Zotit, të Zotit kemi më mëri. Një tjetër e pyetën, tha kur, gëzimi më i madh në caktimin e Allahut, tha unë tha po tregoj për veten time. Cila tha? Unë tha isha tha në studime, edhe tha dola tha me mësu tha në një vend i cili ishte larg fakultetit të madje tha për me shku tha te ai vend, u duhet tha me marr një bark, i ke shumë ditët e vikendit, 3-4 ditë me shku e pastaj më kthy. Edhe tha kur shku më tha, unë për me mësu, më konë ma qëtësi, më konë ma i vequm, më konë ma i vetëmum, se kam nevoj ma shumë, më konë i precizuar, më konë ma shumë i qëtësum, shpirti dhe zemra, s'ka mundësi vlazën të njëzhuru me mësu, s'ka mundësi vlazën ti me mësu, diçka e kini gajle të madhe, duhet vlazën të dashur mi i kriju kushtet fëmive tanë për me mësu, se nuk ka pa mësim. Ardhmeria popullit është mësimi. Vallahi një popull që s'ka mësim të mirë fillt, nuk ka mundësi me ecë përpara. Edhe të dashurit e mi tha, rrugës të u kthy, u duke tha me hyp nanie, e pastaj me shku tha në universitet, i poshta do fletat më dha, i ka po tha i gjujta, tha pe e njës. Do bërlak, si na shqiptar që shgjujmi. E gjujm, në ata tha vim policia, tha ata që i kanë gjujt tha, duhet tha 24 orë në burg me hi. Ma përsem në kam provime, kam e mërin kohë, hajtë një në flatë tha njerë. Hini në flatë tha se pa ju eduku juve, kështu tha ju smerë një mësim. Edhe të dashëm, paska qeni farë fushate, që ashtu me eduku ata që gjujnë bërlëg, ola më orë dhe e fushate të natë, tonëve në burg paska më nashti. Kejtë kësëve a thotë. Kejtë na të gjuj, a ke vrejtë që është gjujmi bërlëg, ma dje dhe mërkimtar tanë cilë shumë i respektojmë, kur janë në vendet përëndimore, bërlogën e përgjepa. A kur hinë mërdore kënena, a peti nejti popullë, tu gjujtë. Kjo është me keqardhje. Pse, edhe na i kemi fajtë, se neve po nashojnë. Pra ndaj, vlazën të dashur, tha, i bëj sharigje, qëmë një vre me shku, se kam provimin e fundit, para diplomimit, kam nevoj, liram një. Tha, pasha zotin e më dhnum, tha, kur erdh kuva për me dalë, tha para se me ardh, erdhaj polisi, tha bredjali mirë, tha këkëko me fatë mëdhë, tha pse, kur të kemi nëzirë, tha në aty pëj anije, tha kejta ta që kanë qenë në bërë të anijes, është rotullu anije për një valet madhe, dhe gjithë kanë përfundu. Këti i vërtet i ka ikë provimi, mirë për vlazën të dashur, e ka shpetu Allah. Pra ndaj, knaqë me caktimin e Zotit, nuk i dijet. Ku e ka shku Zoti, që ato është hajri maj modhe për ty. Aty, ku Allahu ka thonë, pasha Zotin e puna dhe vepra maj mirë. Zotin e din mas mirë të këtë e tjetë porësia e kësaj gjumaje, që është në e freskaj Allahu token ton, ajrin ton, që në e freskaj atmosferën ton, se vërtet ishën disa temperatura shumë të larta të padurushme për ne, e lusëm Allahu në Zogjel që në e pa Allahu mundësi që këtë mirë që në edha Zoti, mos t'ja këthemi me haram o vlazni. Se mëkati mëj madhë që e bën insani, Allah i jep fëmi insanit, vend si insani më dhënë elhamdulillah, qëhet insani kështë po bëj syneti, e kështë po bëj banket, e meraki, e gra, e fëmi, e burra, pleq, e kejt bash, gullumuq, edhe haj me det, edhe kështu thët, unë e falenderoj Zotin. E me të mirat e Zotit, falenderoj që është ka thonë Zotit, e mos e falenderoj Allahun, mos e këthe Allahut, të mirave të Allahut, duke i bom katë se apet ma shumë se veti që i bëndëm askujt. E kemi obligim këtë me kalzu, e kemi obligim popullit tonë me asësharu, e kemi obligim vrejtjen të gjithve me ja o adresu, sepse nëse ne fillojmi të gjithve me ilmu, dhe ne fillojmi të gjithve me igzu, dhe ne fillojmi raf gjithve me ja zbukuru veprën e keqe, atër dine vlazën se do të na kaplon dënimi dhe idhërimi i Zotit. Zotin a falë, kërkoni falje se Zotin falë, edhe gëzohet kur ti, o musliman, i ngrit durt dhe thua, o Zot falëm, Allahu knaqet me këtë vepër. Elhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala dhalimin.
Inna Allahu wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala Muhammadin wa 'ala ali Muhammad kama sallaita 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim innaka fil 'alamin Hamidun Majid. Allahumma barik 'ala Muhammadin wa 'ala ali Muhammad kama barakta 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim innaka fil 'alamin Hamidun Majid. Allahu zot të dashur, thot Zotin Kur'an, wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Mos u shqetësohuni dhe mos u dobësohuni dhe mos e ndini veten keq, por ndini veten mirë dhe jeni besimtar. Zoti na ka premtuar se gëzimin do të na zaventsojë me hidhrim dhe lumturinë do të na instalojë në jetën tonë me kusht të jemi të vërtet. Zoti na mundsoft të jemi të vërtet në fjalët tona, në qëndrimet tona, në deklaratat tona, por gjithsesi edhe në veprat dhe në punët tona. Wa qimu salat dhe përgatituni me farzën e xhumos.